Ikën nga drejtimi Partisë Demokratike, Lulzim Basha reagon Sali Berisha. Sali Berisha ka reaguar në rrjetet sociale pas dorëheqjes së Lulzim Bashës si kryetari Partisë Demokratike. Ja dhe reagimi. Bashkimi Demokratëve mbi bazën e kontributeve të tyre është për parësi e Partisë Demokratike. Të dashur miq, rikthimi tek vota e lire, çdo demokrati dhe njohja e kontributeve të gjithë secilit është rruga vetme që sjell bashkimin dhe më pas fitoren e Partisë Demokratike. Ftoj demokratet dhe demokratët kudo që janë të bashkëpunojnë së bashku për një parti demokratike më të bashkuar, më të fortë, më të hapur. Rrof Partia Demokratike, shkruan Berisha.